Zgjedhjet e Partisë Socialiste në qarkun e Elbasanit janë shoqëruar me debate të forta mes dy deputetëve të këtij qarku, Ben Blushit që synon të marrë kryesimin e partisë dhe Tauland Ballës. Ata kanë hyrë bashkë për të vëzhguar votimin për delegatët e Kongresit në konferencën e Elbasanit, por që në fillim janë ndeshur jo vetëm me njëri tjetrin. Po themi gjë, ato listat duhet të jenë në internet, e parë. E dyta, organizatat e socialiste si pas statutit nuk kanë bërë propozimet si organizatë, si kryetar organizatë, sigurisht. Dhe e treta, dhe e treta kemi qenë bashkë. Ku ti qenë mbledhur organizatë? Në tu i mbledhur organizatë që ke qenë, unë bëj dakord. Lëre më se e di mos. Hadi, hadi shihni procesin verbal të mbledhur organizatë. E treta, jemi hadi shihni procesin verbal të mbledhur organizatë. Kemi qenë bashkë. Lutem, sjell të pamë salim. Unë jam kum parti e këtu. Tavlan. Po të thuvem, ti je deputeti Librashë. Tani po të thuvem. Dakord, jam deputeti Qarku të Pasanit. Je deputeti Librashë. Bashkë me ty. Tavlan. Nuk kemi lape, nuk tunde, ma më të kitarë fare në më të në më të në ka më të lu! Ti pitë telefonin, pa kemë nuk telefonin, jo e të lice, jo i se telefonin, pa më të në më të në më të në më të në Për Blushin zgjedhjet janë të trukuara dhe delegatët të emëruar, ndërsa Balla i vulosi si plotësisht transparente. Është një proces relativisht trukuar i zgjedhjes delegatëve. E njerëz të emëruar që nuk zgjedhen kryesisht nga organizatat. Më vjen keq që edhe sot pam të njëjtën estrad, të cilën e dëgjojmë shpesh herë nga mënyra se si flet Sali Berisha. Më vjen keq që Edi Rama nuk ka mundësi të garantoj kaq ekuilibër brenda partisë, i kaos, i konfuzion. Është e turshme të akuzosh dhe të fyesh partinë tënde kur ti ke synim të bëhesh kryetari i partisë. Nuk shahet partia kur ti do të bëhesh kryetar. Edhe për zgjedhjen e kryetarit të Blushit dhe Balla por plasën në qëndrime. Pra mund ta pranoni ju që delegati i thjesht zgjidhet me parimin një antar një vot, kurse Edi Rama nuk pranon. Qytetarët shqiptar kanë një kontratë 4 vjeçare me Edi Ramën kryeministër. Dhe këto kontratë kanë me Edi Ramën, nuk e kanë me askën tjetër. Dhe sigurisht në këtë frym Kongresi i Partisë Socialiste do të shprehet. Në qarkun e Elbasanit udhëtoi edhe vetë kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, që mbrojti të gjithë procesin e votimit dhe i ktheu edhe përgjigje kritikave të Ben Blushit, i cili ndërkohë ishte larguar. Jemi të gjithë të dishëm që kemi një tjetër objektiv të dyfishimit të numrit të antarësis në 25 vjetorin e lindjes Partisë Socialiste dhe sigurisht gjitha këto bashkë për të realizuar objektivin e një fitoreje edhe më bindëse se në 2013 në 2017. Se në fund fundit Partia Socialiste nuk jeton për vete dhe në vete, po jeton për të qeverisur Shqiprin dhe për të quar atë në rrugën e asaj rilindje që ne jemi zotuar dhe da bëjmë realitet në zhë kush duan apo zduan ata që i vinë brava karvani duke leu. Në një lidhje telefonike për Ora News, deputeti Ben Blushi kur u pyet për deklaratën e Edi Ramës dha këtë përgjigje. Këtë shprehje e kam dëgjuar nga Eber Hoxha. Në qoftë se Edi Rama vazhdon të citon Eber Hoxhën dhe vepron si Sali Berisha, i bie në fund karavanit të Shqipërisë.